de când ai sin, că te opresc Juve, per her în stat în Libov. Mă-i moșuar de aici, creatarii pari bashkis Libovs. Creatarii preu cărchesat de to, un do ta nis nga Libova, je i mirpritur dhe ke derën të hapët. Po këtë e thom me gjithë shpirt, sepse kam lerë mëndjen e gjithë Libovitve, kam vitre këtu, dhe nuk më numërojnë, sepse dhe ju, do t'i Berisha, ashtu na keni pritur kur kemi ardhur neve për kërkesa tona. Jam dëshmitar, nuk e kam gjetur derën e presidentit asnjëherë të mbyllur. E kemi nisur me emrin bashki, sepse eri komun, e bëre bashki. E kemi nisur me ndarjen e tokave, sepse qyteti Libovës nuk përfitonte, edhe i dhe urdhër Recep Bukës, tre ditë Hasan Alili me mua, dhe i thot pambaruar me kritare e bashkisë Libovës, i thot, unë nuk vi, sepse dukat lazerat Libovë, me ashtu. Erda prap, morëm 1000 hektar tokë, se erda prap dhe thash, sepse Libovëa miru bëpëjsoj me blektorit me këto, por rrugët, gjadenën dhe ujtë e ka të këmbët. Prapë në dore fond që vazhe gjadea me të ndjerin Savizhullari në lagjën e kretë dhe u bënd të gjitha rrugët edhe të gjitha depot me transformator me të gjitha këto. Erda prapë, nuk numërojnë, po 4-5 do thomë. Erda prapë dhe thash që Libova ka qenë djepi i kulturës dhe i arsimit. Libovit kanë që arritur për mësus në Qamëri, në Kosovë dhe në Veri, por tani të thash zoti Berisha thash, kanë betur di mësus të moshën time, thash. Dhe po i kënde këta, nuk kam Libova mësus. I dhe urës i Gjeriposhit, sa të bjeri kretari bashkis, dhe atë që tha kretari, janë kanë dalë 32 djemë dhe vajza me shkotë lartë në kohën që drejtonit Juve. Edhe ata vazhdojnë rrugën e kurbetit, si zotë. Erde prapë e ngritë edhe i dhe një nderë Libovës, që Libova ka qenë nacionalistëve. I nxore në dritë, dekorove 33 nacionalistë. I dekorojte, por këtu kam një vazhdu që këta duhet të të vazhdojnë, të dalin akoma në qikë, sepse kanë betur herorë. Me një lapidarë që bëm atere atje që t'i kujtonim, dhe ajo kanë betur. Dhe në emër shoqatës të përsekutuare, si përfaqësues, dyre, që unë kam nisur jetë time në 5 vjeçën të Pelenin të rinim, në Savër të Lushnjës, dhe atje kanë qënë dhe babaj, edhe gjyshi atje e në këllet bejt, Ali Bejt, edhe a i kalin të dërim, dhe haram të ketë, po nuk e gje njerë, që ti thomë, haram të ketë, që gjeti nga qeveri që duhet ju bë ministrë i drejtësisë, atëre ne duhet që unë që flasë, kam shumë pika të përsekutuare, dhe nuk kam përfituar asë një, po nuk jam materialist, jam idealist. Edhe a i mos vërtoj se a i mori një post atje një djali mitur, edhe ta ketë haram. Po të zgjatë e më shumë, Libova është gjithmonë e jotja, se dhe ashtu i ke nderuar, i ke respektuar. Se flitesh një fjalë e urtë, e pjetën një njerë dhe i thanë, qila është ushqimi dhe gjeda me mirë. Të coshin Baktavaja Mishi, kërce njëre dhe i thotë, buka thati da kur më kështë e marë uria. E doktor Berisha Libovës i doli kur nëna kështë e marë uria si zmanim, i doli me evëllu. Kështë e djemë në shdo t'i kasterë, në Gjirokasër, në Doganë, në Tatime, në Polici, në Financë, në Hipoteka, në kështë e njerës të punësuar nga Libova. Tani, ata që nëzore edhe nëzore matere, kanë marë aratimat. Qovë që nderuar, fitore, edhe të pacim. Edhe me të kam pritur 7 herë, në base rojtë të prese nga 2 herë kriminisër. Faleminderit. Edhe të fundit e kam personale. Dua të duroj për një gëzim familjar të uajnë, ke martuar djalin. Shumë faleminderit. Po një kuti dokume nuk e prune. Ajde. Faleminderit. Te këto zonjat këtu, ja kjo zonja ndoshta,